Këtë dhënë është zhvilluar mbledhja e radhës mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës. Por ndryshe nga të mëparshmet, ky takim i gjashtë mes dy qeverive ishte pa praninë e dy kryeministrave Edi Rama dhe Ramush Haradinaj. Mikpritse ishte Tirana. Takimi u drejtua nga zëvendës kryeministri Erjon Braçe dhe Fatmir Limaj. Zëvendës kryeministri i Kosovës foli për rezultatet e katër marrëveshjeve të arritura në mbledhjen e fundit që u mbajt në Pej vitin e shkuar. Sipas tij, ato kanë ecur mirë, ndërsa Erjon Braçe sfidën më të madhe cilësoi menaxhimin e integruar të kufijve. Zyrtarët e lartë kanë prezantuar dhe risit më të fundit. Përgjatë këtij viti do të hiqen tarifat roaming.